Zonja Deliu, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Si e konsideroni votën e dieshme në Parlamentin Evropian për raportin për Shqipërinë? Mendoj ishte pozitiv fakti që dhe çfarë raporti kërkonte nga Parlamenti Evropian, pra nga eurodeputetët, për të votuar që të ishte më pas të qëndrimi zyrtar që Parlamenti Evropian mban mbi marrëdhënien që duhet të ketë me Shqipërinë. Ishte e ngjashme dhe me votimin që patën në Komitetin e Punëve të Jashtme, disa ditë më parë, pra, ku maçtant sa votoi mbi disa me palet deputet do votuan për miratimin e këtij raporti. Elementet kyçe të raportit, ashtu siç u përcaktuan edhe nga raportirja jonë në për Shqipërinë, pra Santos, është pikërisht fakti që Shqipëria duhet që të fillojë puna për fillimin e konferencës së parë ndërqeveritare, e cila duhet të fillojë në momentin që do të cilësohen nga Këshilli që gjitha kushtet e Shqipërisë janë plotësuar, si edhe një element interesant që u përfshi ishte fakti që përfaqësues të Shqipërisë, jo vetëm përfaqësues të lartë të institucioneve publike, por edhe nga shoqëria civile dhe akademia, të përfshihen në konferencën për të ardhmen e Evropës, një konferencë që po flitet, po diskutohet, Bashkimi Evropian ka filluar punën, institucionet e caktuara kanë filluar punën, që do të nënkuptojë një ndryshim të një formësim të ri të procesit të politikëbërjes dhe të vendimarrjes të Bashkimit Po. Evropian. Dhe përfshirja do të thënë për ndihmën në këtë konferencë shihet si pozitive gjithashtu. A ndikon ky raport dhe vota e Parlamentit Evropian për të nxitur edhe vende që janë skeptike për të dhënë miratimin për nisjen e bisedimeve? Procesi politik bërës dhe vendimarës i Bashkimit Evropian përfshihet pra nga tre institucione, Këshilli, Parlamenti edhe Komision. Komisioni. Komisioni është ai që rekomandon dhe më pas Parlamenti dhe Këshilli ata që miratojnë. Normalisht forcën kryesore ka Këshilli. Janë ministrat dhe udhëheqësit e vendeve të Bashkimit Evropian ata që e kanë fjalën e fundit dhe thonë po ose jo për një vendim, por që normalisht një vlerësim pozitiv nga Parlamenti është përpjekje për të bindur ato vende euroskeptike ndaj zgjerimit të Bashkimit Evropian në Ballkan Perëndimor, konkretisht ndonjëherë dhe për Shqipërinë, për të parë progresin që Shqipëria ka bërë, kushtet që janë plotësuar dhe të diskutojnë më pas dhe të marrin ata një vendim. Një lajm i mirë ishte ajo që u deklarua nga raportieri i Serbisë, i cili tha që ministrat e punëve të jashtme të UE lidhen në mes të prillit dhe do të diskutojnë agjendën që kanë edhe zgjerimin. Deri më tani takimet që janë bërë nga Këshilli, si nga ministrat e shtuve të tetit, zgjerimi nuk ka qenë agjend. Kështu që besoj është një moment kyç për ne që në gjatë kësaj kohe në fillim fushatën të tregojmë angazhimet së universitetit tonë që neve po i plotësojmë kushtet, po i respektojmë standardet dhe jemi serioz kur Po, vjen puna me sistemin e tyre dhe edhe pyetja e kalimin fundit, një koment të fundit doja, sa të rëndësishme janë zgjedhjet, a do të ndikojnë këto zgjedhje në vendimarrjen e Këshillit më pas për të nisur bisedimet për anëtarësim? u diskutuar në parlament, është vendosur edhe në raport, pazive të lira dhe të ndershme nuk ka integrim në Bashkimin Evropian. Pra është kaq e thjeshtë. Procesi normalisht që do të shikohet me do të monitorohet. Pjesa për shembull e shitblerjes së botës është përmendur në raport, është një nga kushtet që Këshilli kërkon që të plotësohen nga Shqipëria. Pra ndjekja dhe zgjidhja e këtyre problematikave. Kështu që zgjedhjet janë detyrimisht një kusht që do ta bindin Këshillin, që nëse ne e bëjmë këtë fushatë dhe këtë proces të suksesshëm, por të bindur Këshillin që të fillojë puna për konferencën ndërqeveritare ta hapin në mënyrë teknike të negociatave për Shqipërinë. Faleminderit shumë që ishe sot me ne. Ditë të mbarë. Faleminderit juve për ftesën.